Do të flas pak për ansamblin Albanopoli, që jemi neve. Do të them, po ta shikosh historinë, qyteti i Fushkyes është një qytetet më të vjetra, mbi 3000 vjeçare. Dhe 3 kilometra larg Fushkyes është Kalaja Albanopoli, ose Kalaja Zgërdhesi që thonë ata, me një histori zhvillimi prej 3000 vjeçare. Dhe por t'i dhonë spunto kësaj kalaje të vjetër, këti historiku të shkëlqyer qytetit Fushkyes, një grup u mblodhëm dhe vendosëm të krijojmë ansamblin me emrin Albanopoli. Dhe pandaj ka dhe emrin Albanopoli. Por, qyteti Fushkyes duhet të jetë shumë krenar për këtë histori të mrekullueshme që mbart në veten e saj.